A i dhe doqi. Përveç që dalot me zërin e veçant, ajo mbetet një këngëtare e daluar edhe me stilin që ka. A i dhe doqi së fund me bëri publike lidhën me menagjerin e saj, Nasser Çelebi. Në shumë momente që publikon në rrjetet sociale, e dëshmon që është meraklike të pozoj si nuse. Këtë herë me fustanën e bukur dhe grimin e rënd. Aida Doqi duket për mrekulli. Pra, shumë herë dëshmon që është e zonja në secilën situatë.